Prokurori i përgjithshëm Olsian Çela takoi ambasadorin e Bashkimit Evropian në Shqipëri, ku në fokus të diskutimeve ishin çështja që lidhen me mirë funksionimin e sistemit të drejtësisë dhe rolin e saj në procesin e integrimit. Në takim u theksua rëndësia e ndjekjes me prioritet të rekomandimeve të PE-s, si dhe mbështetja që kjo e fundit mund të siguroj për prokurorinë. Në mënyrë të veçantë, nga ana e ambasadorit u sigurua mbështetja e delegacionit të PE-s në Shqipëri për ngritjen e sistemit të menaxhimit të çështjeve në prokurori. Prokurori përgjithshëm ngriti gjithashtu shqetësimin për mungesën e infrastrukturës së përshtatshme në disa nga prokurori dhe gjykatat në vend, si dhe mungesën e një perspektive të qartë për zgjidhjen e problemit.